Shkelja e përsëritur e masave anti-Covid në ndeshën e radhës në arena kumtare du t'ja për efekte në rritjen e infektimeve. Eksperti Komiteti Teknik Skënder Brata i bën përgjegjës Federatën Shqiptare për precedentin e përsëritur në stadium, si dhe të gjitha institucionet e tjera që me aktivitetet e tyre po dëmtojnë shëndetin e populatës. Sepse i bie që ato masa që janë në fushi, që duhet të respektojnë, të shkelen. Dhe shkelen nga institucionet të rëndësishme, si është rasti federatës për organizimin e eventet sportive, po ashtu edhe eventet të tjera, qoftë ato partjake apo institucionale, është e mire që të mos zhvillohen, sepse efekti të tyre duket gjithmonë në bazë 2-3 javësh. Nuk duhet të luaj me jetë në njërë, kjo është e sigur. Përgjësi, përgjësi të gjithë ka se cili ka pjesë në vetë. Dhe përgjësi është që jo vëndë të mbjullë në mësjutë, po dhe të sëqerojme edhe njërë, jetojme akoma në pandemi, nuk kam baruar pandemija. Kreu i urgjensës kumtare thot për adysienese për shkak të shkelje së masave anti-Covid, këtë periudh janë rritur infektimet nga koronavirusi, ndërsa dimri pritë të siel një val tjetër për shkak të kushteve të motit, por edhe qëndrimit në ambjentet të mbyllura. Sigurisht që rritje do të ketë për arsuet të stinës, për arsuet të fazës pandemis në këtë moment, për arsuet të mbyllis në ambjentet të mbyllura që ne do të kemi, për arsuet të aktiviteteve që po zhvillohen, janë zhvilluar dhe po zhvilluar dhe rezultate duken. E, për arsujet të mutacioneve, për arsujet të mos e, vaksinimit në një përqindje si që do të dëshironim, shumë e janë të gjithë indikator që do të thotë do të ketë një rritje të numrit të të infektuarve. E, kush është nërëshimi me vitën e kaluar? Sigurisht që do të ketë rritje të numrit të infektuarve, por e, ka treguar reguar trendi që nuk është në përpjestim të njit me vitën e kaluar numri i humjeve tjetës dhe sidomos i shtrimeve të formave të rënda në spitale. Eksperti Komiteti Teknik i Bëndhirje Populatës për kryrën e vaksinës anti-Covid, si e vetë mja mundësi për të shpëtuar jetën.